Zonja dhe zotrimin mbrëma ndër të tjera në edicionin qendror të lajmeve do të ligni kryebashkiaku i Lezhës Frank Froka u arrestua me akuzën e shpërdorimit të detyrës dhe falsifikimit të dokumentave për tjetërsimin e tokës në bregdetin e Ranës Hedhun. Gjykata dha masën arrest me burg për Frokajin dhe 11 zyrtar të kësaj bashkie, ndërsa 11 persona të tjerë janë shpallur në kërkim. Gjatë xhirimeve në pyllin e Novoselës në Vlorë, grupi Top Channel gjeti sot rreth 1 ton drogë të fshehur nga trafikantët. Kanabis sativa e përpunuar, siç e shikoni edhe nga pamjet, ishte e paketuar në tas. Policia shkoi në vendin e ngjarjes pasi lajmi u transmetua në edicionin e orës 12 në Top Channel. Ish hotel Sheraton, një hotel që rezultoi me humbje gjatë të gjitha aktivitetit të tij, vlerë për 30 milion euro nga një kompani private shqiptare. Shpenzimi i kaq shumë parave në një biznes pa leverdi ndodh për shkak se planet për zgjerime dhe me dy kulla të tjera ngjitur me ndërtesën janë shpjegimi vetëm i këtij transaksioni, por leja për dy kullat duhet të jepet nga Këshilli Kombëtar i Territorit. Mirëmbrëma të gjithëve, më tej në këtë edicion do të ndiqni. Organizata e Kombeve të Bashkuara e klasifikoi Shqipërinë si vendin e 20 më të korruptuar në botë. Rezultati alarmant ka dalë nga një sondazh Gallup që është bërë publike bashkë me raportin e lumturisë globale. Gati 9 në 10 shqiptar besojnë se korrupsioni në Shqipëri është gjërësisht i përhapur. Lëvizje socialiste për integrim po ikin këshilltarët. Më i fundit është ai në Belsh. Ata janë bashkuar Partisë Socialiste. Prej ditësh pyetja që po shtrohet është se nga po shkon LSI. Votuesi i KAO Nikol Lesi propozon ribashkimin me socialistët, ndërsa Ylli Manjani thotë se Berisha dhe Meta duhet japin një mesazh të qartë se janë bashkë përballë Ramës. Kristian Panucci, trajneri i ekipit kombëtar, ka vendosur të jap shansin shumë emrave të rinj në ekipin kombëtar për miqësoren e parë të vitit, atë ndaj Norvegjisë, që do të luhet më 26 mars. Ndërkohë Panucci ka dalë jashtë këtij grumbullimi dhe e ka lënë jashtë Ansia Gollin dhe mesfushorin Ledian Memushaj. Kryebashkiaku i Lezhës Frank Froka u arrestua me akuzën e shpërdorimit të detyrës dhe falsifikimit të dokumentave për tjetërsimin e tokës në bregdetin e Ranës Hedhun. Gjykata dha masën arrest me burg për Frokajin dhe 11 zyrtar të kësaj bashkie, ndërsa 11 persona të tjerë janë shpallur në kërkim. Hetimi zgjati 10 muaj. Frank Frokaj, kryetari i Bashkisë Lezhë, u arrestua nga policia i akuzuar për shpërdorim detyre pasi gjykata më parë kishte caktuar masën e sigurisë arrest me burg. Pranga janë vendosur edhe për nënkryetarin e kësaj bashkie dhe një numër të madh zyrtarësh të tjerë vendor. Policia gjatë një daljeje publike sqaroi se u arrestuan dhe u ndaluan 12 zyrtar publik dhe u shpallën në kërkim 11 të tjerë, të cilët në bashkëpunim përvetësuan 234.548 metra katror tokë shtetërore ranishte në bregdetin e Shëngjinit tek vendi i quajtur Rana e Hedhur. Kjo sipërfaqe është ndërruar me dokumenta të falsifikuara nga tokë shtetërore në bregdet, në tokë arë dhe pemtore. Më pas është regjistruar në zyrën e regjistrimit të pasurisë së paluajtshme Lezhë, duke përfituar padrejtisht në interes të tyre dhe personave të tjerë. Sipas hetimeve të prokurorisë vendore të Lezhës, nga hulumtimet e saj evidentoi tjetërsimi i tokës shtetërore ranishte dhe pyll përgjatë bregut të detit në zonën e plazhit të fshatit Mali i Rencit dhe Mali i Shëngjinit. Kreu i krimit ekonomik në policinë e shtetit deklaroi se arrestimi i kryetarit Bashkisë Lezhë, i cili është përfaqësues i Partisë Demokratike, nuk ka lidhje me politikën. Unë për veten time pak ditë përpara kam marrë vesh se ky është i kujt partie i përket dhe sot morë vesh dhe nuk më intereson fare çështja politike dhe kjo është një proces i qartë, i pastër, policor, prokurorisë dhe nuk ka lidhje fare me politikën. Toka e përfituar nga individë ndryshëm, është shitur me dokumentacion të falsifikuar, duke përfituar padrejtisht shuma monetare të konsiderueshme. Policia tha se po punohet për identifikimin e të tjerë personave të implikuar në këtë histori. Hetimi që vuri në pranga zyrtarët lokal të Lezhës nisi pas një kallëzimi të bërë nga një person i cili denonconte se tokat që i përkisnin atij ishin ndarë në 5 parcela dhe ishin përvetësuar nga disa të tjerë. Nga hetimet e kryera më pas, rezultoi se përvetësimi i rreth 235.000 metrave katror tokë në zonën e quajtur Rana e Hedhun, që aktualisht ndodhet e sekuestruar nga prokuroria, është bërë nëpërmjet falsifikimit të dokumentave dhe shpërdorimit të detyrës nga 10 zyrtar. Më konkretisht, falsifikimi i parë është bërë duke ndryshuar zërin kadastral të tokës nga pyjore dhe ranore që është në të vërtetë në zonë pemtore dhe arë. Pas kësaj toka u është dhënë në bazë të ligjit 7501 4 personave, Frokut, Vasile Pjetrgjoni dhe Nikol Tinaj,
të cilët nga verifikimi i prokurorisë rezultojnë se nuk janë fare banor të zonës tek rana e hedhun njësia administrative Mali i Rencit, por janë banor të një njësie tjetër administrative të Lezhës dhe si të tillë nuk mund të përfitonin atë tokë në bazë të ligjit 7501. Por ata janë regjistruar si pronar nëpërmjet falsifikimit të certifikatave të gjendjes civile. Gjithashtu prokuroria ka pyetur edhe disa zyrtar lokal, firmat e të cilave janë në dokumentat e dhënies së tokave 3 familjeve, Froku, Gjoni e Tinaj, të cilët kanë deklaruar se nuk kanë firmosur ndonjëherë për këto sipërfaqe toke. Por rezultoi se shumë zyrtar të tjerë, përfshi edhe drejtues më të lartë të bashkisë dhe Këshillit të Qarkut, kanë shpërdoruar detyrën dhe falsifikuar dokumenta për tjetërsimin e pronësisë së kësaj sipërfaqe toke. Hetimet e kësaj çështjeje kanë vijuar rreth 10 muaj. Gjatë xhirimeve në pyllin e Novoselës në Vlorë, grupi Top Channel gjeti sot rreth 1 ton drogë të fshehur nga trafikantët. Kanabis sativa e përpunuar, si çdo e shikoni edhe nga pamjet, ishte paketuar në 30 thas. Policia shkoi në vendin e ngjarjes pasi lajmi u transmetua në edicionin orës 12 në Top Channel. Ndjekim materialin ekskluziv që sjell Mikel Marsi. Një sasi e konsiderueshme kanabisi është gjetur pikërisht në mes të pyllit të njësisë administrative të Novoselës. Lënda narkotike, pasi është vjelë, është përpunuar, mbetet e saj janë hedhur pikërisht në këtë grop. Një sasi e konsiderueshme kanabis sativa është gjetur e fshehur në pyllin e Novoselës. Rreth 30 thas të mbushura me lëndë narkotike kanabis u gjetën në një grop në mes të pyllit të këtij fshati. Bëhet fjalë për rreth 900 kg pasi një thes peshon 30 kg. Nuk dihet ende se kujt i përket lënda narkotike. Droga u zbuluar rastësisht nga grupi i xhirimit të Top Channel, i cili po filmonte në zonën e pyllit të Novoselës mbeturinat që ka sjell lumi vjos pas rreshjeve të ditëve të fundit. Dyshohet se nga frika e kontrolleve të policisë, poseduesit e drogës, pasi e kanë përpunuar atë, e kanë fshehur në pyll. Burime për Top Channel tregojnë se kanabisi i grirë shërben vetëm për t'u paketuar si çokoladë, e cila më pas është më e lehtë për transport. Policia e Vlorës nuk ka patur dieni për këtë sasi droge që ishte hedhur në këtë zonë. Pas lajmit të transmetuar në Top Channel për një sasi të konsiderueshme ashash i gjetur në pyllin e Novoselës, policia e Vlorës ka mbritur për 30 minuta në vendngjarje. Aktualisht është duke krehur gjithë territorin e zonës edhe pyet brenda pasi dyshohet se mund të ketë ende thas të mbetura në përpyje. Gjithashtu, policia e Vlorës po merr në pyetje edhe banorët të zonës për të marrë një informacion më të detajuar na ka ardhur kjo lëndë narkotike. Efektivët vijojnë të jenë në vendngjarje për largimin e lëndës narkotike prej andej. Gjatë muajve të fundit në Vlorë ka pasur një sër operacionesh ku janë sekuestruar sasi të mëdha hashashi apo mjete që dohet transportonin atë drejt Italisë. Ky është Top Channel. Ish Hotel Sheraton, një hotel që rezultoi me humbje gjatë gjithë aktivitetit të tij, është bler për 30 milion euro nga një kompani private shqiptare. Shpenzimi i kaq shumë parave në një biznes pa leverdin dot për shkak të planet për zgjerim edhe me 2 kulla të tjera ngjitur me ndërtesën janë shpjegimi vetëm i këtij transaksioni. Por megjithatë leja për 2 kullat në hapësirën mes hotelit dhe gjelbrimit të parkut të Tiranës duhet të jepet nga Këshilli Kombëtar i Territorit. Blerja e bushme e Mak Albanias, kompanisë pronare të Sheratonit për 30 milion euro nga kompania shqiptare Kastrati, ka ngritur shumë pikpyetje, se përse u paguan kaq shumë para për një biznes që nga viti në vit ka dalë me humbje. Sipas bilanceve, në 2010 Mak Albania kishte një kapital themeltar prej rreth 87 milion euro, ndërkohë aktiviteti përkesuar financiar i viteve të fundit e zhvlerësoi kompaninë në 22 milion euro. Ky biznes ka shitur gradualisht në vite pronat e tij me vlerë shumë më të ulët se ajo investimit fillestar, çka i ka shtuar humbjet. Rasti tipik është Hotel Butrinti në Sarand, që u shit për 820.000 euro nga rreth 7 milion që u ble. Të njëjtin fat pati edhe resorti Mak Albania në Golem. Për vitin 2016 humbjet arritën në gati 8 milion euro, ndërsa heqja e emrit Sheraton pak muaj më parë ja uli edhe më shumë imazhin. Më 5 shkurt të këtij viti, Kastrati SHA arriti të marrë pronësinë e hotelit që deri në fund të 2017-s ishte pjesë e rrjetit Sheraton. Sipas kontratës së shitjes që disponon Top Channel, pagesa e kryer ndaj ortakëve arab të Mak Albania ishte 30 milion euro, 18 milion si vlerë kapitali dhe 12 milion euro si shlyerje borxhesh bankare të akumuluara. Shumë e lartë të paguar duket se ka lidhje me pozitën gjeografike të Sheratonit dhe perspektivën e zgjerimit. Zona e lakmuar për ndërtim ndodhet pas hotelit, ngjitur me parkun e liçenit, ku gjenden dhe disa ndërtime njëkatëshe, pjesë e Sheratonit që shërben për qëndrimin e administratës dhe familjarëve të punëtorëve të huaj të Mak Albania. Nuk është ende zyrtare, por në planet e blerësit të ri
është ndërtimi i 2 kullave të reja, pikërisht në këtë zonë të gjelbëruar, ku gjenden ndërtimet njëkatëshe dhe parkingu i hotelit. Ashtu si për kullat të tjera në qendër të Tiranës, leja duhet të kalojë patjetër në Këshillin Kombëtar të Territorit. Projekti mund të jetë edhe me shumë leverdhi nëse ndërtimi i ri merr statusin e investitorit special në turizëm që jepet nga qeveria, duke u përjashtuar kështu edhe nga tatimet. Në varësi të sipërfaqes, vetëm përjashtimi nga taksa e infrastrukturës për ndërtime kullash në kryeqytet kap shifra që llogariten në miliona euro. Vetëm në këtë mënyrë, me ndërtime kullash të reja dhe përjashtim nga taksat, blerja 30 milion euro e një biznesi që çdo vit del me humbje të mëdha mund të rezultojë fitimpruese. Organizata e Kombeve të Bashkuara e klasifikoi Shqipërinë si vendin e 20 më të korruptuar në botë. Rezultati alarmant ka dalë nga një sondazh i kryer nga rrjeti i mirënjohur Gallup për llogaritë të Organizatës së Kombeve të Bashkuara. Sipas renditjes që është bërë publike bashkë me raportin e lumturisë globale, gati 9 në 10 shqiptar besojnë se korrupsioni në Shqipëri është gjërësisht i përhapur. Organizata e Kombeve të Bashkuara raportoi se rreth 89% e shqiptarëve besojnë që korrupsioni në Shqipëri është gjërësisht i përhapur. Shifra alarmante ka dalë nga një sondazh i Gallup, organizatës lider të sondazheve në botë, i kryer për llogaritë të OKB-s. Sipas të dhënave, të cilat janë publikuar bashkë me raportin e lumturisë globale 2018, Shqipëria rezulton të jetë vendi i 20 më i korruptuar në botë, ku gati 9 në 10 shqiptar besojnë se korrupsioni në shtet dhe në qeveri është gjërësisht i përhapur. Por veç renditjes negative, një tjetër tregues alarmant është edhe ecuria historike e korrupsionit, që ka ardhur duke u përkeqësuar. Sipas të dhënave historike krahasuar me 5 vite më parë, perceptimi për korrupsionin në Shqipëri është përkeqësuar nga 84.7% që ishte në 88.6% aktualisht. Gallup e mat korrupsionin duke pyetur direkt nga 1000 qytetar për secilin nga 157 shtete të botës. 2 janë pyetje që u drejtohen atyre. A është korrupsioni i përhapur në qeveri? Pyetja e parë, si dhe a është korrupsioni i përhapur tek bizneset? Pyetja e dytë. Për vitin 2018, plot 88.6% e shqiptarëve besojnë se korrupsioni në qeveri dhe biznese është gjërësisht i përhapur. Megjithatë, vendin e parë si shteti më i korruptuar në botë mban Bosnja, ku 94.6% e qytetarëve mendojnë se korrupsioni është i përhapur. Pas Bosnjës renditet Moldavia, po me 94.6%, ndërkohë që në listën e 20 vendeve më të korruptuara të botës gjenden edhe disa antarë të Bashkimit Evropian, si Rumania, Bullgaria, Hungaria e madje dhe Italia. Lëvizjes socialiste për integrim po ikin këshilltarët bashkiak pas fjerit. Rastimi i fundit është ai në Belsh. Ata janë bashkuar Parti Socialiste, por pjesë e partisë në pushtet janë bërë edhe një këshilltar legalist dhe një nga balli. Temperatura e zgjedhjeve vendore po tregon ngjitje pikërisht aty ku betejat lokale zhvillohen, në sallat e këshillave bashkiak. Edhe pse jemi një vit larg garës së ardhshme për bashkitë, lëvizjet kanë filluar dhe rruga më e zakonshme është nga Lëvizja Socialiste për Integrim drejt Partisë Socialiste. Rasti më i fundit është i Belshit, ku 3 këshilltarë të LSI-s kaluan në grupin socialist. Për të kontribuar për zhvillimin e zonës tonë. Por Partia Socialiste nuk tërhoqi vetëm majtas. Ajo ka shtuar numrat e saj në këshill edhe me legalistin Ismail Paja apo ballistin Rushdi Fejzullahu. Ndërsa të njëjtën largime pati në Fier, ku 4 këshilltarë të LSI-s shtuan radhët e Partisë Socialiste në bashkinë që drejtohet nga socialisti Armando Subashi. Lëvizja ditët e fundit ka pasur edhe Gjirokastra, ku më 12 mars përpjekjet e socialistëve për të marrë antar në grupin e tyre dështuan dhe shumica PD-LSI me 16 antar zgjodhi mes debatesh kreun e ri të Këshillit Bashkiak. E ndërsa baza ka nisur nxemjen, duke treguar tension dhe betejë numrash kryesisht mes Partisë Socialiste dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim, nga qendra sinjali që dërgon Petrit Vasili është betejë kundër Edi Ramës, ndërsa zgjedhjet vendore nuk i quan prioritare. Është një argument absolutisht i dorës së dytë në raport me gjendjen në cilën ndodhemi ne. Vasili tha se entja ishte kulmimi politik i bashkëpunimit Basha Kryemadhi dhe mohoi të ketë pasur takim të kryetares së LSI-s me kryeministrin, ndërsa nga Partia Demokratike nënkryetari Edi Paloka dha këtë koment për Top Channel. Nuk ka asnjë ndryshim në marrëdhëniet mes Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim. Jemi në një koalicion opozitar kundër qeverisë së Edi Ramës, më të keqen që vendi ka pasur.
Prej ditësh, pyetja që po shtrohet është se nga po shkon lëvizja socialiste për integrim. Votuesi Kohajon Nikol Lesi propozon ribashkimin me Partinë Socialiste, ndërsa Ylli Manjani thot se i ka bërë thirrje Berishës dhe Metës, pa përjashtuar Bashën dhe Kryemadhin, që t'japin një mesazh të qartë se janë bashkë përballë Ramës. Nikol Lesi, botuesi gazetës Kohajon, provokoi drejt për drejt duke bërë thirrje për një koalicion Partia Socialiste për integrim për zgjedhjet vendore. Baza që i bashkon natyrshëm është krahu politik, por jo vetëm, thot ai. PD-ja, për hir të sherreve të brendshme, për hir të problemeve që ka, për hir të një leadershipi që nuk është i natyrës së Berishës, po leadership për mua europian për i dobët shumë, po e sfumon Lesin dhe për mua Lesia ka vetëm një koalicion të natyrshëm me Partinë Socialiste. Ylli Manjani, i cili është tërhequr nga politika aktive ditës, thotë se është edhe larg informacioneve direkte nga LSI, por i bëri thirrje partisë së tij të mos e konsiderojnë asnjë rast një bashkëpunim me Partinë Socialiste. Linja është një nukull politik, një grup shokësh të suksesshëm, do ta themi këtë, që kanë mbijetuar në politikë, kanë triumfuar në kurriz të Partisë Socialiste për vitesh. Dhe në mënyrë të suksesshme sot administrojnë pushtet pa kufishëm. Nuk njeh kushtetut, nuk njeh rregull. Do ta çmoja një krim politik të rënd nëse flirtohet me këtë filozofi politike dhe me këtë grup politik. Përvoja ka treguar dhe sondazhet tregojnë gjithashtu sipas Lesit, edhe se në terrenin politik avantazhi i LSI-s në zgjedhjet vendore është se të dy forcat kryesore ja kanë nevojën. Sipas tij, Partia Socialiste po dërgon mesazhe në drejtim të saj dhe ato nuk kanë të bëjnë me qeverisjen qendrore. Pa votë LSI-s, sipas gjitha sondazheve, kryetari i bashkisë nuk zgjidhet. Meqense ka sinjale të kryqëzuar nga Selia Roz, do të hynë bisedime serioze me Ramën, me kushte krejtësisht të tjera publike dhe i marrëveshje jo për të hyrë në qeverinë qendrore, por vetëm për zgjedhjet vendore. Por Ylli Manjani, bashkimi çdo faktori opozitar është i nevojshëm, sikundër dhe refuzimi i qartë i çdo sinjali që vjen nga partia e kryeministrit Rama. Dhe në këtë kontekst unë kam bërë thirrje edhe Sali Berishës dhe Ilir Metës, jo për të përjashtuar Lulin, jo për të përjashtuar Monikën, por për të konverguar në një pikë përbashkët. Do të dhënë mesazh i qartë, jemi përballë. Nuk ka edhe këtej edhe andej, edhe në politikë, edhe jashtë politike. Edhe në opozitë, edhe në pushtet, nuk ka. Reagimet për një ftohje Basha Kryemadhi dhe për një ulje tonesh të kryetares së LSI-s me Edi Ramën u shtuan ditët e fundit, teksa aksioni opozitar u duki zbehur në raport me ditët kur u themelua tryeza opozitës për qeveri antimafia dhe me protestat e dhjetorit dhe të janarit. Ambasadori Britanisë së Madhe në Tiranë doli në një konferencë shtypi për incidentin e fundit me Moskën, por gazetarët e pyetën për debatin e fundit në Shqipëri mbi financimet ruse të Partisë Demokratike. Ambasadori nuk preferoi të komentojë këtë debat, por tha se Londra është e shqetësuar për ndërhyrjen e Rusisë në Ballkan. Londra zyrtare nuk e fsheh shqetësimin mbi aktivitetin rus në rajonin e Ballkanit, ku përjashtim nuk bën as vendi ynë. Autoritetet britanike kanë akuzuar Rusinë ditët e fundit për një sulm me agent kimik në territorin e Britanisë së Bashkuar, që i mori jetën Sergej Skripal dhe vajzës së tij. Për të adresuar këto shqetësime, ambasadori britanik në Shqipëri Duncan Norman doli përpara mediave në Tiranë, ku dhe u pyet mbi debatin për ndikimet ruse në Shqipëri. Unë nuk dëshiroj të komentoj spesifikisht mbi akuzat mes PS-s dhe PD-s. Nuk mendoj se më takon mua të bëj një gjë të tillë sot, por mund të them që ne jemi të shqetësuar për aktivitetin më të gjerë të Rusisë në rajon, përfshi edhe çfarë ndodhi në Malin e Zi. Ambasadori Norman tregoi një seri masash që Londra ka vendosur të marrë ndaj këtij akti, që e konsideron si sulm ndaj Britanisë, ku përfshihet dhe largimi 23 diplomatëve rus, të cilët dyshohen si oficerë inteligjencë të padeklaruar. Ai tregoi edhe se çfarë priste Londra nga aleatët e saj të NATO-s, ku bën pjesë edhe Shqipëria. Le të jemi të qartë, asgjë nga ato që unë thash nuk sugjeron që masat e ndërmarra janë një përgjigje ushtarake. Sigurisht ne presim nga aleatët tanë të përgjigjen dhe sigurisht i mirëpresim përgjigjet e duhura nga ana e aleatëve në NATO, por nuk po flasim për veprime ushtarake. Në një kohë kur vendet janë të ndërlidhura ekonomikisht, ndërprerja e gazit rus do të përbënte një shqetësim. Ndaj dhe ambasadori Norman pohon se përgjigja e Londrës nuk nënkupton prishjen e marrëdhënieve tregtare dhe ekonomike mes dy vendeve.
Në konferencën Sfida e migracionit që u mbajt në Tiranë, kryeministri Edi Rama tha se numri i azilkërkuesve shqiptar në vendet e Bashkimit Evropian ka rënë, por ambasadorja e Gjermanisë tha se numri i azilantëve shqiptar në vendin e saj është ende i lartë. Gjermania vijon të jetë e shqetësuar nga numri i azilkërkuesve shqiptar. Në konferencën mbi sfidat e migracionit, ambasadorja e Berlinit ia tha në sy kryeministrit Rama se numri i tyre mbetet ende i lartë. Numri i emigrantëve dhe azilkërkuesve është akoma tepër i lartë. Shqipëria është një vend kandidat i Bashkimit Evropian dhe nuk është një vend me persekutim politik, që ishte një nga arsyet për të dhënë azil. Ata do të kthehen në Shqipëri edhe në qoftë se duhet me forcë dhe do të ndalohen të hyjnë në Gjermani për 5 vjet. Tjetër mendim kishte kryeministri që foli për rënje drastike të azilkërkuesve shqiptar. U bën shumë spekulime me azilkërkuesit shqiptar. Kemi një rënje drastike të numrit të azilkërkuesve dhe në raportin e fundit të European Asylum Supporting Office të 1 marsit 2018, rezultohen se Shqipëria nuk është më ndër 6 vendet me kërkesat më të larta për azil. Pas këtij mesazhi për kancelarit perëndimore, Rama kishte edhe një tjetër mesazh për politikën e brendshme, ku akuzohet nga opozita se me qeverisjen e tij po zbraz vendin, duke detyruar qytetarët të emigrojnë. Numri i emigrantëve, për çudinë e të gjithëve që jetojnë në këtë bombardim maf politik dhe mediatik, ka shkuar në rënje. Nga censusi më i fundit është lehtësisht e lexueshme që në vitin 2017, në krahasim me vitin 2013, kemi 20% më pak emigracion. Për të frenuar këtë fenomen, kryeministri njoftoi se po përgatitet një program kombëtar strehimi në funksion të çifteve të reja. Banorët e Tiranës kanë marrë një faturë të rritur uji për muajin e fundit. Brenda faturës janë edhe disa taksa, ndërsa nga 1 prilli kryeqytetasit do të paguajnë edhe më shtrenjtë pasi nis edhe taksa e pronës. Qytetarët e Tiranës thonë se faturat mujore të ujit u janë rritur, jo vetëm nga rritja e çmimit të ujit, por edhe të taksave dhe tarifave të tjera që u vinë në shtëpi me këtë faturë. Si sa rritmi? Sa është rritur? Sa dush? Nga 20.000 që i pagusha, tash e kam bojë 5.000 lek më tepër. Si që mora pensionin e paguj ujë e drita. Aq mor pensioni 100.000 lek, 75 bonto. Paguat faturën e ujit kisha? Nuk e pagova se ishte shumë. Ishte rritur? Shumë. Që pas vitit 2015, për të pasur të sigurt mbledhjen e taksave në faturën e ujit të pishëm, u vendosën edhe detyrime që duhet të shlyen qytetarët ndaj Bashkisë së Tiranës. Disa prej këtyre taksave në vitin 2015 nuk kanë ekzistuar, ndërkohë që një tjetër taks pritet të shtohet në fund të muajit që vjen. Ky po shtohet gjitha. Thyti mu ças po shto. Prit se tash i kemi në pallatin ta paguajmë prapë, një herë kena ble. Tash i paguajmë prapë. Një taksë e çuditshme arsimit e përkohshme, për sa e përkohshme është nuk e dim. Na rëndojnë si pensionist në buxhetin, më thonë në pensionin që marrin. Aktualisht në faturën e ujit, banorët e Tiranës paguajnë 4 taksa, të cilat shkojnë 60 euro në vit për çdo familje. Por nga 1 prilli faturës së ujit ose asaj të energjisë do të shtohet edhe një taksë e pestë. Ajo është taksa e pronës, e cila do të jetë 0.05% e vlerës së shtëpisë. Për një banesë e cila ka një vlerë 100.000 euro, taksa e pronës do të jetë 50 euro në vit. Kjo do të thotë se nga 1 prilli barra e taksave që paguajnë banorët e kryeqytetit, por jo vetëm, në faturën e ujit do të rëndohet me gati 2 herë nga niveli aktual. Çdo ditë në Sajmol të Tepelenës vijojnë kërkimet e eshtrave të ushtarëve grek. Grupet e përbashkëta deri më tani kanë gjetur rreth 118 skelet. Në luginën e Sajmolës në Tepelen vijon ngërmimi për gjetjen e eshtrave të ushtarëve grek të rënë gjatë luftës italo-greke. Megjithse palët shqiptare dhe greke janë të ngurta në dhënien e statistikave mbi gërmimet dhe gjetjet, burime konfidenciale flasin për rreth 118 skelete të gjetur, dhe 70% të tyre do të identifikohen përmes ADN-së familjarëve. Sipas të njëjtave burime, puna e përditshme për gërmimin është normale dhe palët shqiptare dhe greke janë duke kryer veprime të përbashkëta në terren dhe në analizimin e gjetjeve. Është duke u gërmuar në një thellësi 80 cm nga sipërfaqja. Pritet që rezultatet për identitetin e eshtrave të gjetur të publikohen pas përfundimit misionit. Për të gjithë skeletet që nuk do të mund të identifikohen prej medaljonëve me numra identifikues, do të ketë analizat mëtejshme ADN-je. Mes të varrosurve në luginën e Sajmolës, mendohet të ketë edhe një numër të vogël ushtarësh italian.
Volga e dikurshme nuk ka lidhje me Taulantjan e sotme në Durrës, edhe pse jo shumë larg nisjes së sezonit turistik, shëtitoria kryesore e qytetit bregdetar është në gjendje të mjerueshme, ndërsa ujrat e zeza vijojnë që të derdhen ende në det. Kjo është pamja që ofron një nga zonat më të frekuentuara të Durrësit sot. Dikur një nga shëtitoret bregdetare më të bukura në Shqipëri, shëtitoria Taulantja, e njohur gjerësisht me emrin Volga, lëngon në kushtet e tejndotjes dhe mos mirëmbajtjes. Ujrat e zeza që ende derdhen në det, leshtërik të papastruar, si dhe infrastrukture pa mirëmbajtur. Edhe rruga që shtrihet paralel me shëtitoren dhe Kodërvilen, ajo e Currilave, është në gjendje të mjerueshme, jashtë vëmendjes së bashkisë dhe ndërmarrjeve në varësi të saj. Sezoni turistik nuk është larg, por imazhi që jep kjo zonë nuk ofron asgjë atraktive, dhe pse agjenci turistike flasin për një fluks turistësh të huaj edhe këtë vit. 7 vite më parë, kryebashkiaku Van Gjushdako prezantonte studimin Via e Kaltër për ndërtimin e portit turistik dhe zhvillimin e vijës bregdetare deri në Kallm, projekti që kishte si qëllim mbështetjen e industrisë të turizmit të qëndrueshëm dhe zhvillimin ekonomik lokal, duke i dhënë fund ndërtimeve kaotike në Bregdet, ka mbetur në letër. Aktualisht, grija e betonit dhe erresa totale mbizotërojnë në zonën më të vizituar nga dursakët dhe turistët e shumë të qytetit. Londra bëri akuzë të drejt për drejt ndaj Vladimir Putin dhe tha se ai ka urdhëruar helmimin e ish spionit rus. Por për Kremlinin, kjo është një akuzë e pafalshme dhe shokuese. Kremlini ka cilësuar shokuese dhe të pafalshme akuzat e drejt për drejta të Britanisë së Madhe se Vladimir Putin urdhëroi sulmin me agent nervor në Salisbury. Deklarata vjen mes përshkallëzimit të tensioneve mes Londrës dhe Moskës, me këtë të fundit që është zotuar të akmeret me të njëjtën monedhë, ndaj dëbimit të 23 diplomatëve nga Britania e Madhe. Duke folur me gazetarët të premten, zëdhënësi i Kremlinit Dmitri Peshkov përgënjashtroi edhe një herë përfshirjen e Rusisë në helmimin e ish spionit të dyfisht Sergej Skripal dhe vajzës së tij Julia. Çdo referencë ndaj presidentit tonë është e pafalshme nga këndvështrimi i sjelljes diplomatike, ishin fjalët e tij. Më herët ministri i jashtëm britanik Boris Johnson u bë i pari që e akuzoi drejt për drejt shefin e Kremlinit, duke thënë se urdhri për helmimin e Skripal me shumë gjast ishte dhënë prej tij. Ndërkaq mediat britanike që citojnë hetues raportojnë se agenti nervor i prodhuar në Rusi ishte fshirur në valizhen e vajzës para se ajo të udhëtonte nga Moska, por shqyrtohet mundësia që substanca kimike të ketë prekur ndonjë veshje apo dhuratë që është hapur në shtëpinë e Skripal në Salisbury. Megjithatë, nga raportimet të përditshmes Telegraf, nuk është e qartë nëse kjo hipotezë bazohet në ndonjë provë konkrete apo nëse është vënë tryezë mbi bazë të teorisë së përjashtimit. Ajo që dihet me siguri është se vajza 33 vjeçare kishte mbërritur në Salisbury pak ditë para helmimit për të vizituar teatrin 66 vjeçar, ish koloneli i inteligjencës ushtarake ruse, i cili në vitet 90 ishte kthyer në agent të shërbimeve sekrete britanike. Cristian Panucci, trajneri i ekipit kombëtar, ka vendosur të jap shansin shumë emrave të rinj në ekip për miqësoren e parë të vitit atë ndaj Norvegjisë. Trajneri i kombëtarës shqiptare të futbollit Cristian Panucci bëri publike listën me lojtarët që do të grumbullohen për miqësoren e këtij muaji ndaj Norvegjisë. Tekniku i kuqezinjve ka preferuar të eksperimentojë disi për ndeshjen ndaj nordikëve, e cila do të zhvillohet në 26 mars në Elbasan Arena. Në listë bie në sy grumbullimi i talentit të luftëtarit Kristala Bazaj që po impresionon me skuadrën Gjirokastrite, si dhe me sfushorit teknik i Skënderbeut Enis Gavazaj. Panucci ka menduar gjithashtu të jap një shans Herdi Prengës, që ndërmbrojtësit 23 vjeçar të Zaprešićit në kampionatin kroat. Përjashtimi i bujshëm është kapiteni Ansia Golli, duke rikthyer diskutimin se kush do të mbajë shiritin ndaj nordikëve. Mbetet jashtë dhe veterani mes fushës Ledian Memushaj, ndërsa në listën e kombëtares ka vend për talentin e Grasshoppers Bujar Lika. Ky takim do të shërbejë trajnerit Cristian Panucci për të parë nga afër disa lojtarë të rinj që mund të jenë pjesë e Ligës së Kombeve dhe fushatës kualifikuese për Europianin 2020. Shorti i Ligës Kampionëve ka qenë i pamëshirshëm për skuadrat italiane Juventus e Roma, që në çerek finale do takohen përkatësisht me kampionët në fuqi Real Madrid dhe skuadrën që nuk njeh asnjë humbje në të gjitha aktivitetet e këtij sezoni, Barcelonën. Në Nyon të Zvicrës është hedhur sot gjithashtu edhe shorti i Europa League, ku veçohen përballjet Atletico Madrid Sporting dhe Arsenal CSKA e Moskës. Nuk ishte me shumë fat shorti për skuadrat italiane të mbetura në Ligën e Kampionëve.
madje shkojnë më keq se sa parashikimi. Nga duart e një legjende si Ukraina si Andriy Shevchenko, vazat e Unionit replikuan finalen e Cardiffit për Juventusin, që ka një mision mjaft të vështirë ndaj Realit të Madridit, kampion në fuqi. Sfida e parë në Torino dhe kthimi në Madrid. Barcelona do të luajë ndaj Romës, ndërsa Bayern Muniu do të luajë ndaj Sevillës. Shorti Champions vendosi Manchester Cityn përballë Liverpoolit të Jurgen Klopp, trajneri që e komplikon më shumë se çdo tjetër rrugëtimin e Citizens. Në Europa League, Arsenali do të llogarisë një përballje të dyfisht me CSKA-n e Moskës për të avancuar drejt objektivit të vetëm real të sezonit. Lazio ka patur një short të lehtë krahasuar me të tjerët, pasi do të luajë ndaj Leipzigut, ndërsa bie në sy derbi i gatishullit luzitan mes Atletico Madrid dhe Sporting Lisbonës. Sfida tjetër çerek finale është Leipzig-Marseille. Ndeshjet e para të Ligës së Kampionëve do të luhen në 3 dhe 4 prill, ndërsa kthimi në 10 dhe 11 të po të njëjtit muaj. Ndërkohë çerek finalet e Europa Ligës janë në program në 5 prill dhe kthimi në 12 të po këtij muaji. Këtë fundjavë në Tiranë mbahet festivali multikulturor për fëmijë dhe të rinj, ku një sër aktivitetesh do të kenë në qendër librin dhe jo vetëm. Duke filluar që prej të premtes, festivali multikulturor për fëmijë të rinj do të pasojë një fundjavë të gjatë me një sër aktivitetesh jo vetëm rreth librit, por edhe mbi ilustrimin, dizajnin, përkthimin apo shfaqje teatrale, të ftuar botues, librar, krijues, gjejnë në këtë ditë një arsye më shumë për të mbledhur e për të reflektuar rreth problematikave të leximit sot në Shqipëri. Promovimi i mirë i leximit do të shtojë lexuesin, do të shtojë bashkëpunimin midis të gjithë faktorëve, botuesit, shkollës, familjes, shoqërisë, institucioneve. Do të ndihmojmë shumë leximin bibliotekat dhe shkollat, biblioteka publike, të cilat, me thënë drejtën, nuk janë në atë nivel që e kërkon koha. Por sfidat e letërsisë për të rinj nuk lidhen vetëm me infrastrukturën mbështetëse, por edhe me krijuesin në vetveta. Shqiptar nuk bëhesh rastisht, bëhesh me punë edhe me mësim. Dhe natyrisht pastaj institucionet botuese bëjnë punën e tyre, pasqyrojnë atë veprimtari krijuese. Nuk është thjesht një panajir për të parë libra të rinj për fëmijë ka, por është për mua një fundjavë gjatë refleksioni mbi natyrën e librit fëminor, mbi sfidat e reja që ka kjo lloj letërsie në raport me lexuesin e ri shqiptar. Dikur është mbjellur grure dhe ne sot besoj duhet punojmë për ditë që këtë tokën që na la gjyshi, që e punuam, ta mbjellim me grur, se po e mbodhëm me misër, sado që të presim të dalë grur, nuk të dalë kur. Ky festival vjen si një sër aktivitetesh të projektit Lexuesit e të ardhmes nga shtëpia botuese Dituria. Ishte gjithçka për këtë edicion informativ, ju falenderojmë që na ndoqët. Bashkë.